Faleminderit, i nderuar! Të nderuar kolegë, Meqë i kemi gjithë këto minuta të jashtëzakonshme, po t'i shfrytëzojmë më së miri. Situatën e kemi mirë, jashtëzakonisht mirë. Më mirë nuk ka. E di si do të thoshte shoku im, kur dëgjova këto parafolëset, koleget, do thoshte: lërini more dokrrat, lërini more mendimet e thella dhe fjalët e mëdha. Ç'i keni këto? Po ku rroni, apo se rrimë bashkë Lushnjë apo Fier me Antoneta. Gjysh tha? Elektriku, domethënë kemi bërë zhvillime. Po hajde aman na jepni edhe çik nja dy fije elektrik dhe ne në Lushnjë, se të gjithë fshatrat nga ora 7 pasdite deri 8 mëngjesi janë pa drita. Na e zgjasin dhe çik ne kabllin. Se po ham bukë mytras. Po mi që shtoi ora tani, u rriti çik dita, pa të ham bukë në orën 8, është akoma pa errur mirë. Rrofsh mi qeveri që na e ngrite naftën, sepse u lodhën shkretët, bujq, i mushët naftë ata, në bab ju jep naftë ata, s'kishin ku të harxhonin. Ju jep naftë aty me tollon ata, s'kishin ku të harxhonin. Më mirë tani, direkt parmend edhe, oh, e fletën mendjen. Hajde, mi lë, që dili këtu? Mirë tha, po tha, ASHK-ja tha, gurkuqi, do dalja ndej, do shpallur. Po e Lushnja nuk ka sistem të ri regjistrimi, e gjithë qyteti, përfshi dhe shtëpitë e ne deputetëve të pestë. S'kemi certifikatë me vërtetim provizor. Prap ne në fund fare të listës? Ju thoni po bëni, po ku e ftoj njeri, marri certifikat Lushnje, hajde ti themi që është shpallur dy zona kadastrale, 8571, 8572, me gjithë donë me zona kadastrale. Unë ballëngjeva shumë. Uj, të paktën, mund t'ju kërkoj nder se donte zgjidhje, pikërisht për të larë atë baltën që hedhim ne të opozitës, nuk lahet me ujë me mut, që i jep ujësjellësi, ose hiqni atë etiketën dhe thoni, jo ujë të pijshëm, po ujë për qenef, sepse ne po paguajmë për ujë të pijshëm. Po s'lahet balta, si u laka balta me atë ujë? A lahet, nuk lahet? Ne themi që gjojmë ministrën, në ministrja flet kështu për kometën Halley, nuk e di akoma ça ministre është e shëndetësisë, thotë shiko, gjithë e kishte në fund vitit ajo. Fund vitit, fund vitit, fund vitit, fund vitit, inshallah edhe ajo në fund vitit edhe i jep zgjidhje një e mirë. Pra ne, e kupton sa dum me që u fol dhe për mjekësinë, shumë mirë, për absolutisht gjithë mjekët heronjë dhe ata të gjithë. Por nuk mundet te spitali Lushnjës, ai që është gjinekolog, të vazhdoj si në vitin 70 me të prekme, sepse i mungon aparati, mungon aparati, nuk i bën dot eko, e ka kordon apo se ka, ku, me të prekme, prap, thonë do hynë në Europë, Europë, ju keni bërë gjithë të gjë, në fund, po e dini një anë nga Europa, jo në Lushnjës e Raman. Dilni e se ne edhe një gjë që bëjmë, harxhojmë 500-600 milion për ekipin e Lushnjës dhe për herë të parë mas 200 vjetësh e nxjerrim kategorinë e tretë. Kaq shpejt hymë në Europë ne. Po si Europë, ku? Apo del ky ministri këtu, të paktën miqin ofendon dhe shoku kryetar.